Gazetarja Lediona Gjeladinaj ka qëlluar me vezë në kokë aktorin Romeo Veshaj gjatë një diskutimi mes tyre. Veprimi i Ledionës erdhi pasi aktori po i drejtoi me fjalën modele, duke bërë që gazetarat i thyej vezën në kokë, apo më thua dele. Dhe unë të bëra pulën, u shpreh ajo. Ndërsa Romeo Veshaj e quajti një person pa argumente, duke shtuar se ka probleme me lëkurën, jeni komplet pa argumente, kjo është fuqia jo të zemra. Nuk flet dot, ke zero argumente. E di që kam probleme me lëkurën, tha Romeo, megjithatë gazetarja ka sqaruar se nuk e bëri për inat, por si shaka ndaj ti, nuk ja bëra për inat, por për shaka që më tha dele, dele, u shpreh Lediona. Ndërsa veprimi i saj u duartrokit nga gazetarja Ilnisa Agolli e cila u shpreh se, a sa mirë ja bër, bravo Lediona.